Asnjë nga gratë e grupit parlamentar televizijës vetëvendosje nuk është deputete fal kuotës gjinore. Që të gjitha janë me votat e qytetarve që kanë dashur përfaqësimin nga to në institucionin më të lartë legislativ. Por edhe ardhja e tyre në këto pozita u bë mendimin e grave. Kështu tha ai që në fushat ishte bartës i listës e që tani mban postin e kryeministrit. 62% e votave tona janë të grave votuese. Kjo është e pashembullt në Kosovën e pas luftës, në rajon edhe më gjerë. Zgjedhjet parlamentare të 14 shkurtit vitit kaluar kanë qenë pra një mësim i shumë fisht për neve. Albin Kurti këtu në mbledhjen e këshillit të organizatës gratë për vetëvendosje pohoi se ato dhe të rinjt janë temat më të rëndësishme për shoqërinë, ndaj duhet përkushtim më i madh. Ne si lëvizje vetëvendosje kemi menduar këtë me themelimin e organizatës Rinia për vetëvendosje. RVV si organizatë e re në vetëvendosje do të shtoj intensitetin e aktiviteteve dhe në prejtësinë e artikulimit politik. RVV do të arrisë shpejtësinë e lëvizjes, kurse lëvizja dhe të arrisë bazën e rinis. Ndërko Albulena Hagjiu, që u theqë me forumin e gruas në LVV, në deklarimin e saj si ministre, tha se me reformat në sistemin e drejtësis, gratë e vajza do të kenë më shumë të drejta. Gratë nuk do të presin më me vite për një vendim që lidhet me trashëgiminë, me pronën, me divorcin, me kujdestarin dhe i fëmijëve, apo mbrojtjen e dignitetit të tyre në rastet kur kemi dhunë fizike, psiqike, seksuale apo materiale ndaj tyre. Ajo përmendi edhe mbështetjen në punësim të 3571 grave dhe 1490 bizneseve punuese.